Tashti, bëjmë disa konkluzionet të shkurtra shpresoj, bazë gjithë kësaj pune intensive dhe fillimisht falënderimet gjithë edhe këtare bashkive dhe antarët kabinetit për gjithë durimin. Natyrisht që si që thash edhe në fillim fare kur erdhëm këtu, puna e bërë është shumë më tepër sa puna e ditur, dhe ky është i problem që secili prej jush duhet ta trajtoj me ata që merren me komunikimin për të zgjeruar hapësirën e informacionit edhe për t'i dhënë mundësi njerëzve që ta lexojnë sa më mirë atë që bëhet, pasqyrën e punëve të bëra. Pa diskutim që të dhënat bazë cilat ne kemi kërkuar që nga gjendja e financave, ku qëllimi kryesor ka qenë ulja e borxheve të rënda të shkuarës deri tek situata me gjitha shërbimet, flet për përmirësim shumë të ndjeshëm në të gjitha bashkitë. Ai që është shqetësimi është që jo në të gjitha bashkitë përmirësimi është aq sa duhet jetë për të garantuar mesataren e sigurt që duhet ketë Partia Socialiste kur merë besimin dhe çdo kandidat i Partisë Socialiste kur votohet, për te i personit. Personi mund të bëjë një diferencë midis mesatares së sigurt dhe pastaj çka ka më shumë lart, por e mesatare e sigurt nuk duhet vit në diskutim. Dhe në këtë aspekt, nga gjithë prezantimet është shumë e qartë që ne kemi një potencial të konsiderueshëm të pashfrytëzuar ende. Por ajo që ne duhet bëjmë dhe që ka rëndësi është që në këtë komunitet kryetarësh bashkie dhe në këtë tërësi bashkish ka eksperienca shembullore që duhet përcillen tek të tjerët, ka shumë arsye për të komunikuar dhe për të ndarë informacione lidhur me mënyrën se si në i bashki bëhet diçka, në i bashki tjetër bëhet diçka tjetër e kështu me radhë. Pikat në cilat duhet vendosur fokusi shumë fort, e para dimensioni rural i çdo bashkie. Kemi bërë një punë të madhe në dimensionin urban. Rilindja urbane e ka prekur gjithë territorin e vendit, që nga Baramcuri deri në Konispol, qytetet nuk njihen më, po t'i krahasosh me nga Unisën. Patjetër kanë probleme, nuk diskutohet se ka bloqe e banimi që akoma kanë nevojë për ndërhyrje, ka rrugë të brëndshme, rrugica që akoma kanë nevojë për ndërhyrje, por në këtë pikë është bërë gjëja e durë. Ama nuk mund të themi një gjë kur vjen punët e dimensionit rural, dhe këtu nuk e kam fjalën për infrastrukturën. Infrastruktura rurale, rrugët, ujësielcat, kanalizimet kanë avancuar dhe do vazhdojnë. Është një progres i cili diktohet edhe nga kapacitetet. Mos i mbaj shënimet më shpejtësisht se më morën mendë.